mbrëma dhe përshëndetje miqtë e mi të dashur, por i takohemi edhe këtë djelë si çdo të djelë tjetër. Gjatë këtij emisioni, kemë pas mundësinë me ndjek kronika dhe materiale shumë interesante, e më e rëndësishmja edhe bisedën në studio. Tani është koha që të prezantojmë një kronik tjetër që ka të bëjë me festat e fund vitit e pa dyshim që edhe Dukja është një nga më të rëndësishmet. E sa i përket kësaj, ne kemi përgatit një kronik që do t'ju tregoj se cilët aksesor janë më trend gjatë kësaj kohe. Jemi në muajin dhjetor dhe sezoni festave po afron gjithnjë më shumë. E din që ende nuk e keni bërë zgjedhjen për veshjen tuaj, por nuk duhet të harroni edhe një gjë tepër të rëndësishme. Festat e fund vitit janë për të dukur ndryshe si dhe për të shkëlqyer, andaj mos harroni të blini aksesorin e duhur për flokët. Vendosja një aksesori në flok do t'ju bëjë të dukeni bukur pa që nevoja të stiloni flokët tuaj në parukeri. Një ndarje thjesht anësore me flokët pas veshje me një kapë se flokësh është mënyra më e përsosur për të festuar dhe më e bukur se mund të shpenzoni vetëm 10 minuta për këtë model. Pasarelat e modës janë të mbushura me bijuteri të shumta, si dhe aksesoret plot ngjyra për në flok. Ne kemi zgjedhur aksesoret më në modë dhe mund të zgjidhni të preferuarin tuaj para se të dilni për shopping, tani që po afrojnë festat e fundvitit. Disa nga aksesorët më në trend janë prej rrathëve për flokë të fryra deri te karficat me gurë dhe perla. Kordelet me perla, karficat me ngjyra, karficat me gurë të bardhë, ngjyra ulberi në kokë si dhe slogane në flokët tuaj. Andaj, aksesorët do t'ju ndihmojnë në kapjen e flokëve në stilin aq praktik dhe të preferuar nga të gjithë vajzat, në mënyrën më të thjeshtë mundshme në vetëm 3 hapa. Me vetëm një aksesor ju mund të ndryshoni imazhin tuaj dhe do të tërhiqni vëmendjen me tendencat e reja të aksesorëve për flokët. I pam kështu tendencat më të reja rreth aksesorëve. E tani po kalojmë në një kronik tjetër që ka të bëjë me aktorin e njohur Besart Zeneli. Sa vite ka ai në fushën e aktrimit, cilat ishin vështirësi që ai hasi gjatë kësaj rruge, na tregon historia në vazhdim e përgatitur nga kolegja ime Agnesa Sfishta. Është kthyer, nuk besoj kjo është arsyeja pse e këtu. E di që ti e din. Por rrethanave misterio. Besart Zeneli është një prej aktorëve të njohur shqiptar që i ka dhuruar ndër vite shumë humor dhe batuta publikut shqiptar. Nëna Dorotina se Dorotina kanë rënë në klabin. Dhe thuaj e janë duke dhe në shpirt. Fillimet e tij si profesionist i ka nisur në vitin 2009, ku ai spikati me role të ndryshme dhe me skeqe humoristike. E nëse vezin anë... Jo, ma që ka po fletë! Dorotina nuk bënte i pa na edhe fshëtsin që mba.
Interpretimi ti ra në sy për natyren e shprejes të foljën karakteristike kushtu për të këthyrë në një aktor shumë të dashur për publikun. Nuk i përcjo. Ne duhet në bështetemi të kejo, të këpes. E si të bështetemi kur ajo varet nga jetë. Besar Xheneri gjithashtu ka qenë pjesë e shumë filmave, shfaqeve dhe serialeve të ndryshme. Rrinë të këtjetë. Oh, Dorondinën, kush e sot e kapetan? I njohur për rolet e ti si Doni në filmin Shtëpia ime, me rolin e policit tek iStar dhe Çka ka shtëpia. Po ashtu ishte pjesë e serialit shumë të njohur Tre gjermanë të trashë. Konstantini e sot. Konstantini? Ti thua se ajo zhuan nga vali. Me këto rol u bë shumë i njohur dhe i dashur për publikun shqiptare, sidomos me serialin tashmë më të klikuar Çka ka shtëpia. E pa shpjeguesh, e pa presh, por e ndjeshme që vepron. Ajo lidhje e sot. Për çka po flet stres? Në serialin e fjalë ka arritur të fitoj vëmendjen e publikut me rolit të shumta që ka aty. Gjitha ato tjera t'jam intrigë, friksim, për të në larguar nga vecja s'ta. Ma si më të tajë, ha? Besarti gjatë kësaj kohë është mjaft i angazhuar me filma e shfaqje të ndryshme, ku së fundmi kemi pasur mundësinë të shohim në shfaqjen Enigma. Ishte trillimi im ajo që thash në baj. Ishte ky profili në pika të shkurtra për aktorin e njohur Besar Xheneri, të cilin tashmë e kam edhe të ftuar në studio. Besar, mirë se erdhe. Mirë se gjitha, faleminderit për ftesë. Më na tregu pak a shumë pika të shkurtra për jetën e aktorit edhe si të lindi ideja me u bë aktor. Jeta aktorit është jetë shumë e mirë, pa marë parasysh sfidat që i ka si profesion, po pasioni është një profesion që është i lidhën ngushtë me pasionin. Pa pasion nuk është që mundësh mja dalë në banë në këtë zanat, e po pasioni tani i mund këto gjitha tjerat edhe kërë jetojsh me pasion në këtë profesion, atëherë ja delë shumë mirë në banë. Edhe ideja për më bo aktorin është ndoshta pasioni për filma, pasioni për aktor, pasioni për aktrim, dikush ta vrin pak talent, dikun e vrin vet, shkon e provon, pranohesh në aktrim, i merr informatat e dura dhe ja del. Sa vite ka që merrni me aktrim? Të e përfshi edhe fakultetin, që 4 vite, jenë 14 vjet. Zakonisht, qysh është një ditë e një aktori? Po, dita ma e keqo, kur s'ki proces, kur s'ki prova, s'ki punë, diçka, nuk është që ki qa bënë veç filma, këshyrë. Kur është me prova, është një varë ngarkese e mirë, ngarkese pozitive, si kur tato me vade negative pozitive, kjo ngarkese pozitive është. Të mund është ta mush ditën edhe të shpërqendrëm për jetës reale, kur jetu punu në proces, diçka prova, kësisane. E dim se keni luajtur në shumë rolet ndryshme, cili është çmimi më me vlerë që ju e keni marrë? Çmimi më me vlerë që e merr një aktor, pa dyshim është kur komplimenti që të bëhet për punën. Si kur është që tjetrin, për ato që... Po e pëlqen që, punën tonë, po, normal. Si do më kur është që publiku e vlerëson dhe ke mëri me knos një publik, me i përqu emocion, atëherë të din që je, okej, okay, që është çmimi. Okej. Okay. E dim që ke lujt edhe rolet ndryshme, cili është roli ma i preferum, cili ne bonë me mas qefti, me thonë? Po, interesant është rolet me mas qefti gjithmonë në besin ata teatrit. Për shambull, se në seriale kur t'lu në sene, është një tjetër loj i punës, po personajët që dashurosh ma shumë, zakonisht aktorëve ju bjenë me personajët që i lujnë në teatrë.
Sa ka qenë e vështirë për të përshtatur në ndonjë rol që ju është ofruar? Po thuaj se gjithë rolet të dojnë për kushtimin e vetë. Edhe në momentin që regjisorit përzgjedh për një rol të caktuar, tani man nëse ja ka qëllu personajin që ta përcakton, tani man shumë nëse ka besu që mund është me mri qatë personaj, edhe vështirë është si kur gjdo personaj tjetër se do të me punu për me mri rezultat. Edhe mas ne tani nuk është nashta që se cili personaj e arrin, ja e pakin sa duhet, dhe personajit dalin ma mirë, dhe nuk dalin me dhash mirë. Kur i shikoni filmat që ju keni lujt, a ka ndonjë kritik që ja kishit bo vetës? Është të mërshme me këshyrë vetën. Sin filma, sin serial. Shfaqja më nuk bën më këshyrë hish, pej kur gjirohet me kamerë, së është teatri nuk përshtatet shumë me kamerën. A filmat i këshyrë edhe normal vesh kritikëshe, kur të shef vetën. Për ndryshe, vesh nëse jep dikush koment e këshyrë, habet shumë thua, okej, falënderit. Se kritik i gjithë, sartë e këshyrë punën tonë, si aktor është shumë problemet pëlqy. Besartë filmi, serialet, apo teatri? Të trijat e kanë venin e vetë. Cilën e bojë me ma qef? Filmin e kësha bo me ma qef për shkak që mbetet provë. Nuk mjetët vesh të lafi njerëzër me thonë, po e patë bukën i shfaqit mirë. Po si aktor, si proces, si ndjenjë, teatri është i pazavendësueshëm në asë njënë, sepse edhe filmi edhe seriali dytë kanë bojnë me gjirime, me set, me nalë, vazhdën, drita kesh, zoni kesh, toni kesh, edhe ta ndërprejnë shumë procesin e punës. Në shfaqe, kur të njësë premjera, është në dorë tonë edhe të zotit, edhe aty tani qa del, qa ndjenjë tani është gjda aktor është tinë me dash teatrin ma shumë se e ki ndorë. Qëfar me ndoni për artistat e ri, për aktor që tashme ka ndonjë skenë? Fatmirësisht pej trive ka aktor shumë të mirë. Si aktore, si aktor, gjeneratat e reja, edhe dyqysh më ndokët pej përshtypjev që kur ka pas audicione pej regjisorve të hujnë Kosovë, komentet të i kam pas, dëmon komplimentet tjerë zakonshme ka pas për aktorë gjithmonë. Më duket se këti veni nuk i mungojnë aktorët. Dëmon edhe gjeneratat e reja, edhe e jemja, edhe të vjetrat. Gjithmonë ka pas aktorë, ka aktorë shumë pjenë Kosovë. Si që dim, je shumë i sukseshëm, një prej aktorëve ma sukseshëm Kosovë. Sa është kjo e vështirë për tyja? Ka paraqit, diçka penges një jetën tënde? Jo, për që ata dhe punën njëri me mëri sa ma shumë sukses, po për privatësi ka njerë veç më vjen ketë se unë jëmë tipi marë shumë kështu, edhe kur lypë me bo fëtë dikush mu më vjen marë që po lypaj me bo fëtë, e tani shpesh mu i mu kesh kuptu që e këmë një malësi, po jo mu veç më vjen marë dikush se nuk e di, për ndrysh është knatësi, kur është që dikush po të vlerësën për shkak që punës që e banë. Se që ato janë që më vetë edhe ma herë të qmimet, që ato janë që kur të shetë dikush në rrugë, i të qeshë në ftyrë mas pare, nuk edhe në mirë që ka puna, mas ne komplimentet e këto janë, për që ta punojmë na për publikun. Që ka ka të mirë të aktrimi dhe që ka mundesh me thonë që nuk është bashkë e mirë? Po... Aktrimin në nërkërgja jam i dashurum verbrisht dhe problema mja gjithë të metat, se është si profesion që e kumë zgjedhë, kumë pas fatë që kumë mujtë mu përcaktu, në është njërës të ma me fatë në botjen, është edhe thani, kush e gjenë profesionin e duhur edhe grunë e duhur. Edhe dëmonë në profesion është fatë që jam lidhë me aktrimin, se pasioni është i madhe dhe ndihë na shumë mirë. Dëmonë nuk kam, sfidat janë, nuk më pëlqen me i përmenë sfidat si sfidë, se në gjdo zanat mund shumë jenë sfidat, nuk është puna, du të me konë prezente, sakrifica për profesion du të me konë prezent, dëmë thonë në gjdo punë e ka të kësijat e veta në të kuptimin që du të mu përkushtu shumë. Për ndryshe, ki beneficion e ma shumë, për shumë kur përcaktuashmë në profesionin që të pëlqen, se ki knatësinë, që ndështëta kësha punu një punë shumë a profitabile, po knatësia nuk i shko në njëjtë. Roli i fundit që keni pas të shfaqja Enigma, cilë e shë? Stresi. Stresi ka qenë personajë i fundit që e kumë bëhë në teatrin Afdush Hasani. U konë personajë,
kogja interesant, kogja sfidus, tani koncepti regjisorial, stili lojës, jenë kanë që nuk është që komponu në herë në atë asë. Edhe u dasht mi bo dhe përmirësime, dhe mu fokusu në levizjet mësë mi post, më dhaja, me kanë ma stabil në skenë, me kriju qëndrime, me mojë gjendje. I ka pas njërat shumë të vetë, shumë të njërat e vetë, i ka pas si personajë. A kemi ndo një projekt në kinema apo në teatr, që është të fundit? A, është një projekt në Shqipni, kom gjiru një film me një regjisor australian, horror. E a i pritët dykun verës me dollë, është që një vjetëve që i këna përfundu gjirimet, po post-produksion gatë, se i vynë me shti efekte. A i mdohët që delë në shtator, në tetor, nuk e di që është të qysh kumë bisedu pak me producentat, nuk është se kom shumë informata. Vesh po, që ajo, garan delë diska ma heret, se a i po, për momentin që ato e më të e pritë, është film horror, është në gjuhën angleze, edhe në aktorët kemi lujtë anglisht, po kritë aktorë tjerë, kosti është pej Shqipnisë, vesh unë e jëmë pej Kosovës, pa ta fitu në audicion që ashtu. E u konë shumë interesant se anglisht kom lujtë. Ma ndryshe prej role tja. Po shumë interesant, sa të pepres me qef, tash edhe po tutna, mos me i dështem, po dhe, se sështë që kumë lujtë anglisht në herë. Atëherë, po në besar të bisedum rrëth punës tonde, po si është besar të në familje, po në interesan edhe kjo pjesë për publiken? Në familje shtret, të shpia, para televizor. Raportin me familje. Po, raportin me familje normal. Po, atë që ti e ke për me u përkushtu atyne? Po, është koha e rezervum edhe për ta në momentin që si jam pun, jam në shpi. Tek tuk nëj kafe, dika me dalë me dika në me pi, për ndryshë jam në shpi me të... Ti familjar? Po, këzja familjar. Jam bo, nuk e di pse. Kone fundit. Kone fundit jam shumë në shpi. Ta është dhe pandemija, orari i shkurtu. Nga ka rome që ndrumë ma shumë në shpi. Nuk i ka shkon mas 7-ve, ose 8-ve, se ta është di sa spedia s'kur pindrojnë. Veqë në familje, jëmë veqë me nusën, tjertë vlasnija më otrenë në përshpijat veta, kështu që jëmë veqë me nusën edhe Netflix. Po, si që dim edhe gruja juj është aktore. Po. So e keni gjithë bashkëpunimin me zvetën këtë pjesë? Po, ajo bashkëpunimi mirë, kur ajo është në shfaqe tjetër o në tjetër. Në shfaqe në fundit e dim se keni pas bashkëpunim? Qysh është ajo ndjenja? Po, mirë, po nuk e di, dishush... Kur jem dytë me një projekt, është nuk është, po fatë mirësishë këtu në shfaqje s'kam raport shumë me të, nuk jem në skena bashkë shumë, është vesh një skenë edhe e kam malet, se për ndryshë a fërsia shumë e ofert me partnerin në këtim, nështë ta nuk të kufizën, po nuk një është jo mirë, po rahat, më i me thënë se mirë është një një mirë, a për që është aktore, më një më në kështu në përgjithësi një jetë. Në dy të një mojnë njën i tjetërit, se kuptojnë pak ma shumë njën i tjetërin, se sa me pas grunë në profesion tjetër. Në regullë besartë, unë të falenderoj shumë për kohën që ke gjithë për ne dhe këto informacione për me nda për publikon. Falenderoj shumë për juve. Tash më festat e fund vitit na sjellin një ngrohtësi në shtëpi tona, e pjesa e dekorimeve është ajo kryesorja. Storia që ne kemi përgadit shpresoj të ndihmoj sa do pak në dekorimet për vitin e ri. Dekorimi pemës së vitit të ri është tradita që të gjithë e duan, por nuk duhet të jetë e vetmja gjë që ju bëni gjatë përgatitjes për festën. Përveç kësaj, disa njerëz as nuk duan të kenë një pemë të vitit të ri në shtëpi, por kjo nuk do të thotë se ata nuk duhet kenë ndonjëherë atmosferë festash. Janë disa ide që mund t'i përdorni për t'a kthyer shtëpin tuaj në një përral zanash në këtë fest. Dekoroni shtëpin tuaj me derën e hyrjes. Ju duhet vetëm shirita ose ndonjë lloj pëlhure. Ju gjithashtu mund të dekoroni muret e dhomave tuaja, frigoriferin ose dyert e shtëpisë.
Nëse jetoni në një shtëpi apo planifikoni të festoni vitin e ri jashtë qytetit, duhet konsideroni idenë e fenerve të rrugës të bëra nga akulli. Nëse keni kohë për të bërë disa dekorime të pazakonta, ju mund të bëni këto jashtëk së bashku me familjen tuaj. Po ashtu mund të përdorni lodra të vjetra të bëni topa të vegjël për shtëpinë. Ju mund të përdorni lodra, drita dhe deg për të dekoruar pjesën e shkallëve të shtëpisë. Vazot mund të përdoren jo vetëm për lulet, por edhe për dekorimet e lodrave që ju nuk mund t'i vendosni në pemën e festave të fundvitit. Përfundoni ato me drita brenda një vazoje dhe vendi juaj do të ketë një ndriçim të këndshëm. Ndërsa dekorimi i tavolinës nuk duhet të jetë i vështirë, vetëm se është pjesa më e rëndësishme në një familje në këto festa. Gjatë emisionit të sondëm jemi fokusuar më shumë rreth festave të fundvitit. Storia në vazhdim ka të bëj me dizajnet rrethonjve, ngjyrat dhe ato që përshtatet me festat e fundvitit. Për më shumë, ndjekim kronike në vazhdim. Për festat e fundvitit zbukurohen shumë elemente në shtëpinë dhe në kopshtin tonë. Pos këtyre vëmendje kushtojmë edhe paraqitje son për këto festa. Kështu filloj me veshin, më pas vazhdoj me flokët e grimin. Gjithashtu edhe zbukurimi thonjeve ka një veçanti tek vajzat, kështu ka modele të ndryshme që preferohet të dizajnojni thonjë tuaj. Duar dhe thonjit e zbukuruar janë një domosdoshmëri për një vajzë në çdo moshë, sepse besohet se ato tregojnë saktësisht se si vajza monitoron pamjen e saj. Jasmin, artistja thonjeve, na tregoi një prej dizajneve se çka kërkohet më shumë afër festave të vitit të ri. Ngjyrat që përdoren më shumë janë e kuqe, e bardhë, e gjelbër dhe ngjyrare. Ndërsa figurat të cilat përdorën më shumë janë fjollat e borës, bredhet, kapela dhe gjëra tjera që simbolizojnë këtë periudhë. Ne kemi parë në mënyrë të përsëritur thonjit në pasarela këtë sezon. Thonjit të kuq janë perfekt për ngjarjet në mbrëmje, mund të kombinohen si me veshjet elegante të gjata, ashtu edhe me ato fustana të shkurtër. Avantazhi i së kuqes është se mund të kombinohet me çdo hije të veshjes. Në një manikyr lejohet përdorimi i gurve të vegjël, por dekori në këtë rast mund të jetë minimal. Arti i thjeshtë i thonjeve nuk kërkon aftësi të veçantë artistike dhe të dizajnit, mjafton vetëm të përshtatet me kohën dhe tendencat e fundit. We'll be right back.
Tashmë kronika jone për javshme fitnesit do t'na tregoj diçka më ndryshe nga java e kaluar, se për çka bëhet fjalë e ndjekim në vazhdim. Po shëndetje për gjithë, po takohemi prapë në rubrikën e fitnesit me mu Bordhin. Herën e kaluar kena bërë ushtrimet e gjoksit, sot do t'i bëjmë ushtrimet e shpinës. Ushtrimin e parë që do ta bëjmë për sot është lat pull down. E kap këtë shufën. U këtë pozicion këtu. U fut komp mirë këtu. Shpinën drejt. Durt deri nalt. Edhe bjerë shufën deri te gjoksi. Durt deri nalt krejt. E bjerë deri te gjoksi këtu. Një gabim që zakonisht e bujnë fillestart është kjo kështu, për para në këtë pozicioni kështu shpina duhet me qenë drejt kom të fut në mirë atje zgjatja mirë edhe deri këtu me përshin këtu Vazhdojmë me ushtrimin e dytë Këtë sute cable row është për pjesën e mesit shpinës të ato detajet e vogla që i ka e ka për të në këtë pjesë këtë shpinën gjithmonë drejt kërte këzogotohen ushtrimet e shpinës e lenë durët me t'ingre deri më fund këtë e që gjokën për pola dhe ingre shufën ka veti Ushtrimi i tret, target e ka pjesën e poshtme, quhet back extension, është për pjesën e poshtë shpinës, to komplet, ata ka pjesën e poshtë të shpinës, i fut kom këtë, pozicion, dur këtë, që është ka dole me kontrol, dhe këtë, dhe që është nalt ka dole. Kjo ushtrim performohet 4 seta nga 12 përsëritje. Është ushtrimi mirë për ata që kanë probleme me pjesë të poshme shpinës, unazat e poshme shpinës, e si dhe mos ata që qëndrojnë zyre pak ma gjatë, se që kanë një orë pak ma gjatë punës që janë në karikë. Kjo ushtrimi ndihmon shumë për me drejtu pjesën e shpinës dhe mi forcu shtyllën korizore. Ushtrimin e katërt që të ta ekzekutojmë për sot quhet bent over rows. Ka për qëllim pjesën e madhe të shpinës, pjesën këtë shpinës. Ka durt këtu. Gjithëherë do më pas parasysh shpinën drejt me majt. I them pak gjojt. E zgjat mirë deri në fund edhe këtu mbledhësh më shumë. Ishin këto të gjitha kronikat e përgatitura nga kolegët tanë, shpresoj që të ju kem pëlqyer, e deri në javën e ardhshme bashkë miru pafshim.